Atëherë ky është bloku i parë i Kosovës së Rinj për ditën e sot me një ngjarje rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së martës, mbrëmjen e së premtës në fakt në Ferizaj ku 89 vjeçari Sadri Sadri u vran nga zyrtari policor Festim Ramadani. Dora si raportohet se kishte burrë të tezës viktimën, ndërsa sipas medjave Sadri Sadriu është agja i bashkëshortës së presidentes Vjosa Osmani Prindonit. Sipas raporteve gjithçka kishte nisur pasi dyshohet se shumë vite më parë Sadri Sadriu kishte dhunuar seksualisht dy motrat e Dorasit kur ato ishin të mitura. Cilat janë prapa skenat e këtij krimi që duket se zanafillën e ka 25 vite më herët do flasim në këtë blok të parë me një panel të ftuarish. Në studio kemi të ftuar Besa Luzhën, që është aktiviste. Përshëndetje zonja Luzhën, mirë se vjen në Kosovë. Përshëndetje. Jeton Brejshori, sociolog. Përshëndetje, nderuar, mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit. Ndërkohë vetëm pas pak do të na bashkangjitet në këtë panel me një linjë të drejtpërdrejtë edhe drejtori i Avonetit Kenan Gashi. Atëherë, diskutimi do t'a filloja me juve, zëtë rjetan. Si shenë i qasjen e komplet shëqërisë tonë ndaj kësoj vrasje, e gjithashtu pasaj do të mire edhe me fenomenin? Realisht. Por fillimisht, para prakisht, para se të putemi në bisedë, e juftoj të ashojmë një insert, ku do të kuptojmë të gjitha detajt e rastit që përflasim dhe pasaj rikëthejmë në studia. Fajtë. Për dasë munis e në mërtë përfundoj. Po hyrë një ahengun për martesën e nipit e ti, Sadri Sadriu u vra në parkingin e një salë dasë mashkëtu në Bibajt e Ferizajt. Aktin që ndodhi të premten brema, dyshohet të këtë kryer Festim Ramadani që është zyrtar policor e që viktimen e kishte bashkëshort të tezës. Polici nuk ka qenë detyrë zyrtare, jashtë detyrë zyrtare, ka qenë dëma me rruba civile, kalashtika nuk është të shtarë me gjatë, mi për nuk ka kalashtika. I dyshuari si pas prokuroris të 19 vjeqarin e privoj nga jeta në bashkryerje me jemë që po ashtu u prangos i cili kishtë të nëtuar të sulmonte të moshuarin pak para se të kryhe vrasja. I pandehur i J.M. në dorë kam bajtur një mjetë të fort, e shlic dhe është vërsullu në drejtim të ndjerit, kurse i pandehur i F.R. me armë zyrtare automatike shtën disa herë në të ndjerin S.S. dhe me atras vënë rrezike dhe persona tjerë të cëtë kanë qenë së bashku me të ndjerin, për pasoj i ndjerin dronjet në vendin e ngjarjes. Organi akuzuës që kërkoj nga 30 ditë para burgim për të dyshuarit, motivin e cilsoj vetëm si të ullet pa dhën detaje. Për shkakun e asgjë tjetër, i prangosëri nuk foli gjë si pas avokatit e ti, Arbeni Sufi, i cili i konfirmoj klanit që klienti ti umbrojt në heshtje. Por jashtë zyrave të etuësis, bashkë për motivin u foli jo pak, kur klanit që ndrojt të shtunën në Ferizaj, kuptoj nga njerëzit që njohin të dyja palet se bëhet fjalë për hakmarje për një rast të ndodhur kaherë. Është fjala për dhunim seksual që tashme i vrari pretendohet të kishte kryer 24 vjet më parë, ndaj një familjarjeje të dyshuarit kryesor. E portali Paparazzi raporton se bëhet fjalë për një motër të Dorasit e cila ishte 10 vjeçe dhe gjatë luftës ishte strehuar në shtëpinë e familjes Sadriu në Preshev, tek tezja gruaja e Sadri Sadriut. Verzionin e njëjtë për rastin e ka dhënë edhe portali nacionale, me pohimin se ka dëshmi që rasti është mbajtur i heshtur nga autoritetet në Serbi e Kosovë, me që tashmë i vrari kishte lidhje familjare me njerëz të pushtetshëm. Ndërkohë, policia në Ferizaj e bëri me dije se është suspenduar shefi ndërrimit, me që për shkak të mos menaxhimit të mirë të ndërrimeve, i dyshuari për vrasje e kishte në posedim armën e gjatë edhe jashtë detyrës. Zotre, jetan e këthejmë edhe njerë diskutimit e kjo, e kështë armën e gjatë jashtë detyrës. Po. Shtaj aksaj edhe krejtë qasën cëllë në ka marrë kënë gjare. Si e komentan e realisht këtë zhvillim? Realisht, e them shpesh herë që tek ne kam filluar që dhuna të bëtë normalitet. Me një shëqëri ku dhuna fillon të bëtë normalitet, atëhere e armja nuk është e mirë. Rastit i cilin ne, po, me kemi në gjuar edhe me herët, këto jam vetëm disa gjera preliminaret e cilat ne ende i dim, nuk i dim thelsisht, mirë po në aspektin logik nëse e shohim pa o thelu shumë një zyrtar policor i cili është në një mosh jofërt të vjetër, e privon nga jeta një të moshuar me 90 vjetë, pra rrezikon të i merë 20-30 vite burg. Qka është problemi këto? Qka nëse këto jënë vërtetat e cilat janë i ka thonë
Sa mund të dyshojmë në vërtetësinë e këtyre gjërave, duke marrë parasysh se po bëhet fjalë për një kasus që i ka ndodhur dekada më parë. Po këtë thash, domethënë, po rrezikon 30 vite burg për një person i cili ka 90 vite. Këtu në qoftë se institucionet kanë dështuar që ta kryejnë punën e vet. Atëherë, po alon drejtsin të tjerëve që të marrin pra drejtsin në duart e tyre, pra, që është shumë e rëzikshme. Pra, jali dënin të shka tjetër që mund të ketë po? Po në shofë se shiko, ato ne ende nuk i kemi informatat se qka ka ndodhë saksisht. Vetëm ne komentojmë këtë qka kemi parë dheri me sot. Në shofë se, rasti ka qenë në polici, ka qenë në gjykatë, dhe nuk është intervenuar, atëherë përgjithsin duhet të mbajnë edhe institucionet relevante të cilat është dashur të trajtojnë rastin. Asë një vrasje, ne këto nuk e arsytojmë. Nuk diskutohet aja. Mirë po edhe polici nuk duhet që ta kesh përdor dëtyrën e ti, pra me armë gjatë të shkoj dhe ta merë armën në institucionit. Institucionit dhe është kjo neglijencë po. Brenda institucionit. Në qëfar i bënd të mendoni gjithë kjo? Po pikrisht në qofë se ka lidhje. Se cili me marë tash drejtësi, disa kemi raste që jenë gjithë që s'tjenë gjithë, tash me kuqu se cili me marë për shembull vendimin, këy ma ka bu pa drejt, ma ka marë pronën, të shkrejta në zirë. Po, akume nuk është e qartë nëse kalzimi është bërë në Preshev, apo në institucionet? Po, së dim, së është... Po, pikrisht ne ende nuk kemi informata, po ne, okej, në qofë se është bërë në Preshev, atëherë mund të kjetë diçka ma shumë, ne nuk kemi qasja atje dhe ndoshta edhe organet kompetente sërbe nuk kanë qenë ndoshta edhe të interesuar për rastin, me qenë se bëhet fjallë për shqiptarë. Mirë, po në qofë se ka qenë... Shqiptarë në ato organe kompetente? Po kemë, po është situata në edhim si shkon atje, je hungë, shtu që... Po në qofë se ka ndodhë tek ne këto, është lajmrua rastin dhe nuk ka marë asë kushmasa, atëherë sinqeresht duhet me një... duhet të formohet ndonjë task force, sinqeresht, edhe ta hetoj rastin deri në fund, se nuk shkon kështu vazhdimisht me marrë drejtësi në dorë. Dy komponente. E para që ta zëm në rregull, përfshihet edhe presidenti Vjosa Osmani Besë për faktin që bashkëshorti i saj ka aq të ti, por nga kritika që ka marrë presidenti është që ajo asnjëherë në asnjë moment nuk foli për vajzat e dhunuara. Kjo ishte qasja që u prek më shumë të këtë. Unë mendoj që krejt puna që ju ka vënë këti lajmi, ka që pompozitet, ka qenë pikrisht fakti, që i vrari pas ka një marrëdhënie, një relacion me diken të familjes të presidentës, që fare nuk është rëndësi. Shëqënë ne në familje tona, veç për vetën, jemi për gjecë. Edhe për fmitë që janë në moshën 18 vjeqare, si prind. Asë për bashkëshortin tim, asë për prindin tim, asë për vlaun, asë motrën, asë njëni prej nesh, do me thonë, nuk jemi përgjesë. Se cilin bitet më dvjetë është përgjesë për... E qartë, por presidentja dhe politikanët shpesh dalin kër familjet e të tjerëve gjykojnë, edhe në rastin e familjeve të tyre... Ashtu të ne është bërë pak edhe si mod kjo, do me thonë që si të ka diqka një tentativ që, pas ka diqka dirty laundry që thojmë në familjen e një politikani apo një fityre publike, me njëherë me e marë qatë konotacion. Hajde të flasim për problemin pa marë parasysh që është, okej, presidentja ka bërë një reagim, s'ka mujtë me përcjel shumë situatën për mendimin tem, me ndoj që s'ka pas nevoj me bërë reagim. O, ka qenë si në afekt. Reagimin është ka qenë afekt. Krejt na, edhe përfshi... Por pikërështë, a do t'i marim reagim? Përfshi edhe presidentën... A do t'a marim një reagim presidentës? Presidentja dhe maherët ka qenë sepse është presidentja e shtetit dhe normalisht që dhëtë me pas një farë... Pra në dhe gjatë fushatës, nëse ju kujtohet, ka qenë një kushëri burrit presidentës që është akuzuar pra presidentja, kinëse kushëriri burrit e presidentës është puna në policinë sërbe. Prapë se prapë ajo është... Jo, unë që dhëtë me thënë që reagimi të gjithve dhëtë me qeni matur, mas pare si kemi informacionet e plusa. A ka dhëtë me thënë dhe një vendim, a ka ndë një akt gjykim i cili ka vërtetu që ka ndodhë rasti. A është marë në pytje viktima në jërë? Une për veti nuk të aman puna, une jam në anë edhe grua dhe mas pari jam në anën e viktimave. Por a është e vërtet krejt kjo? Por të azëm kryeministri Kurti, në momenti kur humbi jetën një grua si pasojë dhunës ndaj burrit, ajo me njëherë reagojnë. Në faktisht e Kurti cili ta s'ka nevoj të tjeret aspekti gjysora i njëri duhet të denohet. Dhe të azëm politikanit janë shumë të... Po që kjo është grabimi i honë. Këtë që bëjnë. Politikanit janë të shkun... Këtë standarte kanë instaluar vetë. Politikanit janë të shkun trend qka pi pëlqen votusit, ajde unë e thamë. Nuk banë ashtu. Është drejtësi selektive. Ti, kur e ki, dhe më thonë, një pozicion, ti dush me majtë qatë pozicion edhe bindjen pa marë parasysh atë sulmojnë, atë pëlqejnë.
Nëse unë e kam për shkak një bindje caktuar për ku diun një fenomen. Hajde që po marr rastin kur kemi pas për sallën koncertale, që ka qenë një tim krejtësisht triviale, po them. A di që kanë qenë të më linqu, kolegë, artist, mu, veç që pse kom thonë, po, unë besoj që duhet mu rënu ndër tesa. A po kuptan? Po, pa marë parasysh, a më pëlqejnë, a më kanë pëlqy, a së më kanë pëlqy, unë e kom besu në atë bindje, pëzon, edhe duhet me shku dhe në fund. E mos flasim tash për këto tema. Pozicioni zyrtar kërkan ti, mos me qenë afektiv. Ti duhet me thonë, non-stop duhet me thonë, na jemi për tjera qështje. Drejtësia duhet me kry punën e vetë. Edhe reagimi nda institucioneve drejtësisë që kemi pa kote fundit. Jo, prokuria s'pe banjo. Merë më në të punën task forcat, bëne vetingun, bëne senet, mate performancën, merë vendimin, që ti ata gjyqtuar shumë që s'kan kry punë. Moment është ndryshe për faktin se nga ato që posedohen në publik, kanë mediat, kanë gazetarët në dispozicion, duhet këtë ekzistuar një grupë komunikimi në platforma sociale ku ndër të tjera pjesa e grupit kanë qenë këtu dalim në nivel spekulim. Jo, dalim në nivel spekulim. Do të vërtetu se po. Ato janë print screen. Unë nuk më mund marr me spekulime. Nëse dikush i ka, do të më shkon prokurori. Se ti mund të shtot me paditë edhe presidentin edhe kryeministin a dikon nëse ka bu diçka që është kundër ligjit. Shkelje kushtetuese, ku di unë ndikim. Nëse ki, më njëherë duhet organet. Por spekulimet tani më po vinë nga të gjitha afrontet. Do thotë kërcënimi, domethënë me këto grupeve sa ne unë për vetë edhe nuk është arsyeja e vrasjes së personit në fjalën e Ferizaj pikërisht dhunimi i dy të miturave. Po spekulimi kryesor apo detaj më i pak ka fusën konspiracione tani kur sfokojnë informata të diçka mas 25 viteve, pra e kemi dy dekada gjysmë. Por mua vetëm hajde po folim për fenomenin më shumë kran, se domethënë na kemi pas kësi raste, kemi pas për shumë më kujtohet një rast që hende ka mbeti pas gjithur, ku një agja është akuzu që një vajzë e vogël ka pas qene gjetur në pyl, edhe nuar edhe evrar. Malishev, nëse. Ndikun në Malishev. Hajde po folim për fenomenin, dhe më thonë, nëse dojmë me folë për fenomen, ta shtu jemi tu i përzi, konspiracionet, faktin që a është presidentja e përfshirë, për shkak që ka pas mundësi me ndikua, jo, dhe më thonë, janë 3-4-5 tema këto që janë kritë të ndryshme. Por, kjo është reagimi presidentës. Reagim me kompagnon. Po, e kom ledzu. Pas shikuese, të pëlletoj shpejt. Pas i kam njoftuar institucionet e sigurisë dhe jam në përgatitje si për gjitha mjetet ligjore, po e bëj publike të këtë reagim dhe i publikimit propagandës pa precedent që ka filluar nga Berat Buzhale dhe media ti, Gazeta Online Nacionale, e që po vazhdon edhe nga disa portalet të tjera. I njoftoj qytetarët e Kosovës, se as një njohuri, e as një lidhje me rrethana që shpje në vrasin e mbrëmshme, nuk kam as un, as bashorti im, as më pak njohuri për ndonjë rast dhunimi. Rrethanat vazhdon tutje. Por ajo që mungon këtu, është që dënoj dënimi nga ana e Vjosa Osmanit nuk ekziston në këtë komunikim nga e ca e pam ne. Për fenomenin në përgjithësi e në rastin me qanë. Ne nuk e di. Pa e s'mune të shisho, unë e mendoj që deri poshtë. A ka mujtë zë vend edhe një resht këtu që nëse një gjë t'il ka ndodh, po pse ajo du të me spekulu nëse ka ndodh. Të dënojë maksimalisht. Se sulmi ka qenë ndaj saj, ajo shumë mirë ka thonë, unë nuk kam një hori, unë e për vete e besaj nëse ajo ka thonë njërë, nëse dele kundër ta, ajo për balët. Normal. Apo kuptan? Por, ajo ka të drejt... Ka reaguar gjithmonë, ka reaguar gjithmonë. Ani, s'ka lidhje, por nuk mundesh me reagu pa u vërtetu. Kjo është edhe pak sa problem politik, se ne edhim relacionin me Zotit Buzhala dhe qeverisë dhe presidentës, në është edhe për këtë arsye. Mirë, po prapë se prapë ne po mutemi. Vetëm kjo në fund, do më thënë, është për mu jo reagimi duhur, jo fjali duhur. Po ne nuk e di ma ka bërë paragrafin rreth medjave. Zotit Buzhala. Nëse banë, dhe të banë. Po ne nuk e di më dërri sot, do më thënë. Dhe Zotit Buzhala, për shumë, dhe unë e kam një kërcënim. Po ndështë ndo një... Qasje seksiste, kur kam qenë kandidatë në zgjedhje. Po kuptan, gjithë kush ka të drejtë, kur me ndanë... Pësaj që kërë ke bërë reagimin ndaj zëtërit në fjallë, e ke bërë edhe një reagim për fenomenin e qështjeve. Pa tjetër. Në këtë rast për mungën një reagim për fenomenin. E kërështë të tërë. Në të momentin për lecoj, po provoj, Kronit, të lecojmë dhe një komunikatë të presidentës në rastet të tjera, dhe të shojmë nëse të kaluarën është marë me fenomen. Pa i përfshirë njerëzit... Mirë po, në e kësha shtjelu pak fenomenin shështë rështë. Ma shumë që ishim full për fenomenin, se kjo përshamu, kur ka qene sulmuar, dhe më thënë që din, reagimi i parë, natyrë shumë ka qene, unë s'kam një uri. Kur s'ke një uri, kur te e mohan një vej për që ka ndodhë, në kuptimin që
ke njohuri, thu që s'kam njohuri, ajo s'murët me reagu për diçka që nuk e dina ka ndo, apo jo. Se ka njerë edhe këto reagimet kërën, kur po dalin dëngutshme, po kanë pasoja për shumë negative, se ti po gutësh me reagu, ma dhe po del dikë qka tjetër. Po, zonja Ljusha Pikër është në këtë gjë, a me ndoni se ishte kjo një reagimi matur, edhe a me ndoni se kjo është i raport që kemi reagime të pa matura nga zyra kryesore vendit. Nga gjdo politikan, unë me ndoni që pjesa rrëth medjave ka problem. Nësa jo për shumë ndjen atë faktin, sigurin që nuk ka pasu një hori, ajo e ka thonë këtu publikisht. Por në këtë rast, nëse i bazonë në faktin se mbrojtja ma e mirë është sulme, edhe kjo e reagim disi sikur tendencijazë në sulmues për duke. Qa, unë e thash, me vetë faktin. Ne, a bëjmë avokatin djallit, këtë s'do thë që po i thome ndivet e mi. Unë e thash, mos të kishtë qenë, për shamull, faktin që pas ka qenë një familjar, normalisht që mediat asë që këshin raportu në qatë kontekst. Këshin thonë, ka ndodhë një vrasje, për qëto motive, e këshin lonë me qashë, si kur qdo vrasje tjetër që ka ndodhë. A disa gruja është vra, a disa është fmijë është vra, a jënë marë, me sa dhunime ndodhën për ditë. Plus që përthot kjo jo me lajmru rastin, tash kjo qenë ka mas 25 vjetë, a pa kemi pas në rastin e vrasjes të fundit të grus që ka pas rast policor që ka akuzu për dhunë, edhe mas 48 ore ka lëshua dhe a i ka shku e ka vra. Po, në fakt kemi edhe disa rastin. Asëm, drasti kur ka ndodhë të këtë njësë. Problemi, unë e kështë a thonë, për që jo media... Kur do të vrasja në pej, e zonjës Gjuljeta Okella, reagimi e kam në telefon, merë kodrë sa e nëzirim jashtë, po e lezoj kështu dhe besoj e gjeni edhe ju në internet. Okej. Reagimi i presidentës Osmani, thotë, se fatkecish, sot gjithë jemi zgjuar më në mëngjes me lajmin e të mërshëm për vrasjen dhe të një gruaje nga bashkëshorti saj. Ky fenomen i të mërshëm që po plagos shoqërinë dhe shtetin tonë, ky femicid i cili për fatkeq ka për masat i arzakonshme, duhet të ndalet me zdokosh dhe mënyra vetme për të ndaluar atë, është në qovë se rizgjuajme të gjithë shoqëri si shtetës i kam. Pra ka folje për fenomenin. Po të zëmë, ka mund të atoj, po të cilështë që ka ndodhë. Unë e posë përpozoj, që unë 5-6 në veti, nuk isha mujtë, unë e me full. Korrektit do të pite i verdikti, por ajë person tash më ka vdekur dhe... Jo, jo, nuk isha mujtë me full për një fenomen cilat kom dyshime a ka ndodhë ajo. Unë, po më vjenë, kështë në shta me thonë, po ende kom dyshime, sepse nuk kemi informatë, ose nuk e dimë... Je unë, fenomenet e tila... Ate rasti i kalumë, ka ndodhë vrasja. Ti sot mundet me thonë dikush, kym ka bu këto. A dragon ti me njerë, pa e vërtetu, dhe më thonë, a ka bu me njerë, për një mend një vepër. Sa da ki, po që është bo... Shiko, pak edhe... Zëtë i prajshorin, e te imë që dhune viktimat e dhunës seksuale nuk flasin në momentin kër ndodhë dhuna, sidomos kër janë të mitura. Jo vetë me dhunës seksuale, po dhunës e përgjithsie, gjithmonë nuk është herë e parë që lejmë rëtë rasti. Do me thonë, ndodhë mas 5-6 herë. Kër ato mërin një moshtë të pjekuris kër flasin, pas të të martohen, kjo është e vërtetuar në praktik në analiza sociologike kjo edhe mund të jetë vërtet që vajzat pas një kohë shumë të gjatë kanë zgjetur të flasin. Pikërisht, po, mund të jetë saktë. Po, na duhet folim për qatë fenomen, pse pra do më thonë nuk po ka mundësi, pse hala sot, në shekullin një steni, në vitin 2024, për shembul, ndodhë që me qenë një familje tabu, ose me qenë frik, stig, për dikon që është viktim. Për arsye se ne si shoqëni enden jemi në tranzicion dhe nuk jemi pjek enden në atë stad, sa me kuptu dikun qartë që ka qenë edhe nuar për shambull. Se gjithë mund kime ba dikun... Ka të rrëve në Hollywood, e fërshmi, e të kemi pas... Mirë po është friga nga stigma për arsye se dikush ka me të abo me gjesh, ka me thonë pse bashty. Shqyqënja, e keni dëgju ato storje të grave të dhënuar nga lufta? Në edhe ato nuk janë mështetën nga shëshia. Na kemi posë deputete që në parlament kanë refuzur me full për atë me pranua në zakonshme që një personi cili ka kaluar në mjëndu seksuale të raportoja të pas 20 vitesh. Pikërisht, a flasëm pak për pedofilim. A flasëm pak, po për pedofilim po flasëm. Po. E vetë mja gjë e cila shëshria e refuzan është pedofilia. Në qofë se ke bu një krem edhe ke shku në borgë, ke kryar burgun te kemi risocializu me shëshninë, se ne kemë për dëtyr me të rinë të gru ty në shëshrinë. Edhe vrasës e mbile. Pikresh. Ajo shka është si pas statistikave shkencore që refuzuat kategorikish nga shëshrije është pedofilizmi.
Okay, pra, ne ende nuk po kemi informata shumë sakta se çfarë saksisht kanë. Për shembull, në dikun ajo trajtohet si çështje e smurjes mendore. Po, kur jemi tek informata, penalisht ka në përshtatet të person ka qenë mësues, ka qenë mësues në përshtat. Ata tash mund me dalë. Si do të ndiheshin mbase prindërit e gjithë atyre fëmijëve që e kanë pasur mësues dikur fëmijën e tyre ta zëm, që e kanë pasur në duart e këtij personi nëse një gjë tjetër. Po, pas reaksion zinxhiror tash, ndoshta dalin edhe persona tjerë. Po, ne shumë rase do të marrim më shumë. Që në një shkollë e akuzun një mësues. Po. Për raste. Po. Pra, do të thonë na kemi çdo ditë raste. E sa kemi edhe që nuk raportojmë. Unë e shoh këtu një problem tash të jo akuz ndaj medjave, por do të thonë vend se me marr një lajm dyqyshe me politizuar ja dhon ko e mi shtyi palt mu acaru, mediat, sidomos ato që janë publike, që paguhen me taksat tona, kanë nevojë me fol për këto probleme. Shiqani, unë kam studiu në Angli, në fushën e edukimit. Neve, do më thonë, na kanë mësu qka është sot problem në arsim. Për shembull, qysh sillemi na si pedagog, si mësus me fëmijët tonë, ja u ledhatojmë flokët, ja u kapim faqet, mësuset, fëmijët përqafojnë. Në shtetet tjera, pikrisht në Angli, kur na kanë tregu kanon, na kanë ligjeru, është krejtësisht e ndaluar me domethënë prekja fizike. Absolut. Për shkak të krejt asaj që ka ndodhur, fotografimi, për shkak na sot, e ke parë në qytet, fotografojmë fëmijë të tjerë janë aty në park. Unë vetëm ka ndodhur, më lisën temë, kom dashur me fotografuar në park në Angli, ka ardhur prindi edhe roja i parkut, më ka thonë, është e ndaluar. Në më thonë, na halos kemi mbri në ata se jemi shoshni shumë e bazuar në afeksian edhe kemi dëshirë me u përqafu, me u lemu, me për... Po, halo mësuset, mësusit sot, do më thonë, e praktikojnë që rastë. Do të kësime dhe njerë të këfemeni, por në një të drejtë për këto, diri kur është, do më thonë, ajo e lejë. E qartë, por në këto momenti drejtë për së drejti kemi ekspertin e sigurisë Bedrej Elizin, i cili ka pasur një reagim lidhur me gjithë këtë që pra ishte edhe ngjarje e këtij vikendi që po lëm pas. Bedrej, përshëndetje fillimisht, mirë se vjen Kosova Today. Gjithashtu përshëndetje, falënderit për fjalën. Ke pasur një reagim lidhur me reagimin e presidentes, në fakt e folur për rrezikimin e saj, a, në pika të shkurta. Në fakt për neve vetë shumë befasim se deklarata e presidentes të Republikës së Kosovës në lidhje me këtë rast, fillimisht unë kam besuar sport që presidenti i Republikës së Kosovës do të reagonte ndryshe duke marrë parasysh faktin se e njëjta në vazhdimsi ka pretenduar që është pro luftës kundër dhunës grave, kundër abuzimeve, qoftë dhe pedofilia, por kishim një reagim madje ajo që më bëri shumë përshtypje, ishte se presidentja është paraqitur se ka rrezikuar këto deklarimet apo publikimet në mediat, ajo ishte pjesë e një qatje, një grupi komunikimi në rrjetet sociale, ka rrezikuar familjen e saj. Është befasi se si presidentja nuk e ka pasur parasysh deklarimet e saj të rrënjshme në lidhje me rrezikimin tim, familjes time, ku nuk kam një numër të konsideruar të forcave të cilat të kujdesen për mua policore siç ka ajo, dhe tani po ju kujtohet asaj se rrezikohet familja me deklarimet të cilat mund të jenë edhe deklarime shpifse. Në rastin konkret, neve vetëm kemi përgatit padin me avokatin sa i përket çështjes deklarimit të rrënjshëm dhe pashtu kallëzimit penal për rrezikimin e jetës sonë, por ajo që mbetet për neve... Po, Elizia, po, ju e keni fjallën për rastit tuaj që kishët më herët të hapër me presidentin. Ne kisha fjallën se ju kujtohet presidenti i Republikës së Kosovës me deklarimin e saj... Po, e takë të në përshikuesit që përna shojmë, por kjo është temë tjetër dhe uroj që drejtësia të triumfoj. Ne përflasim për situatën tani për tani. I kreshtë, po, kjo dhe shatë vidhëm se i përket rreziku që presidentja ka në rastin konkret, ne jemi të vetëdijshëm që ndaj presidentit të shtetit, si personalitet i lartë, ka një protokoll të sigurisë së saj, e cili protokoll është trajton policia e Kosovës, ministrit e saj jashtëzakonisht të përgatitura dhe nuk ka asnjë mundësi që të rrezikohet të familja e saj. Dhe bashkëshorti i saj dhe fëmijët e saj janë në kuadër të protokollit të sigurisë dhe në asnjë rreth, në asnjë moment nuk mund të besohet që presidenti rrezikohet jeta e presidentes së vendit. Ne lutem. Se do të rrezikohej? Në fakt, qëllimi ndoshta qëllimi i deklarimit të presidentit mund të jetë pas se ajo ta kryej mandatin e saj, sepse siguria do të jetë më pas vetëm ndaj saj dhe jo dhe familjes së ngushtë. Dhe nëse ka pas fjalën që pasi të përfundojë mandatin, sepse dihet që edhe një vjet presidentja përfundon me mandatin si presidenti i Republikës së Kosovës, edhe mosat për sigurinë e saj do të jenë mosat tjera. Sigurisht se ish president,
dhe nuk besoj që mund të rrezikohet apo nga kush të rrezikohet, por që qëllimi i saj ishte besoj në deklarimet e saj të godas media dhe të mbyll gojën mediave në lidhje me lidhjet e saj në rastin konkret apo me pretendimet e medias se e njëjta ishte pas informacione dhe ka bërë fshehje në veprës penale, që është vepër penale. Fshehja e veprës penale është vepër penale dhe besoj që reagimi i saj më fort ka të bëjë me këtë, duke pas parasysh faktin se ajo është një juriste dhe e din që fshehja e veprës penale pa ashtu është vepër penale. E qartë, Elizi. Po, për shembull, këtu kemi çështën shumë komplekse. Në një moment tani kemi një lidhje direkte siç duket nga zotëri Arbeni Sufi, i cili po më telefonon dhe është edhe avokati i zotëri Festem Ramadanit. Alo, përshëndetje zotëri Sufi. Alo. Përshëndetje, jeni live në Kosova Today. Zotëri Sufi. Si duke zotëri Sufi në momentin që e kuptoj se është avokati i policisë Festim Ramadani ai që pra në këtë rast akuzohet si person që ka dhirë që ka shumë të qenë për shembull arsyeja asnjë farë nuk muj me dinë. Pra vetë jemi të qartë në momentin që e kuptoj se jemi në një emision live e ndërprerë emision e bisedën e kuptojmë nuk muj me kuptu kërkush pa e provu që thonë veti dhimbjen për një diçka që të ka ndodhur familjarit tan motrës, vlaut, nanës, por prap, edhe si njeri i thjesht, na duhet me qu këtë mesaj, nuk mere drejtësia në durët e tua. E qartë. E po sa shërisht, kur je person zyrtar. Po, por zënja Besa, e kam një pytje. Por ta zëm, ajo është edhe kesh përdorimi dhe tyres. Ardhur të kjo që ka ndodhur, kjo tragedie madhe që ka ndodhur, qoftë për gjarjen i cili ka shtyrë, qoftë për familjen, familjarët e involuar. Kemi edhe njarë. Okej. Alo, përshëndetje, zotëri Sufi, jam Krën Sadiku, jeni live në emisionin Kosova Today. Zotëri Sufi, ju e përfaqësoni zotëri Festim Ramadanin, apo? Po. A mund nga të rëgani cilat janë informacion në lidhje me rastin e ditës së premte, cilat ju i posedoni si palë mbrojtësi deri këtë moment? Unë nuk posedoni asë gjë më shumë së sa që i kam deklarua dhe më herët, nga se i mbrojtërën dhere tash nuk ka vendosë të deklarohet, është mbrojtë në qeshje. Informacionet tjera për motivin e përshem nuk kemi ati informacionet tjetër. Keni pas? Dhere tash nuk është ojë deklaru, base se onë të gjithë shërtimi gjithërë vendosë në deklaru, dhe për në momentin nuk është deklaru. Keni pas në dënjë intervist? Keni pas në dënjë intervist me zëtri Ramadanin dherin këto momente? Jo, intervjist jo, në kam përfaqësu ato gjatë marrë spytje për erëtarë në polici, ku aty është mbrojtë ishqit, po ashtu edhe gjatë seansës për shqyrtimin i kërkisët për paraburgin nga në prokurisë, edhe aty është mbrojtë ishqit. Keni pas mundësi të shikoni se cilja është gjendja e ti psikologjike, keni pas në do një bisedë me të? Dizin e porë, kënë në gjendja rënduar e ka posë, dhe mund dizin e porë, por tash nuk më duke që ka posë që seansës, nuk të zënaj që, tash për tash nuk e di, informacionit tjera nuk ka, në të vendosaj të deklarot në tukje, tash ojmë procedurat tjera. Oke, inderuar jam Jehona, kolegja e Kronit në të moment, Kosova Today Live. Është duke folur vazhdimisht për një implikim të mundshëm të bashkëshortës presidentit dhe presidentës e vendit dhe Vjosa Osmanit. Nuk di, ashtu që ka deklarojnë me dhjetë, nuk do të pronancionë për të. Por, a keni ju ndonë një dokumentacion që mund zbardhë këtë atë që kanë dodhur? A bëhet fjallë për mos... Nuk kam asë informacion tjetër, asë dokumentacion asëve. Imbrojturim, ojtë dhe gledon heshtje, për momentin nuk kam asin informacion tjetër. Pra nuk e një informacion se përhet fjallë për neglijenësë drejtsis? Nuk e di, dhe tash shumë, tash policia, prokuroria, të tapojnë punë në datë shumë në tukëse. Po familjarët e fatonit, ju kanë thëndi që festimin të rast, ju kanë thëndi që ka familjarët e policit, a e këshim bërë kalzimin në preshef më herët? Nuk unë posë me familjarët e ti asin komunikë. S'keni asin informacion për rastin dhe e keni klient? Si është e mundur? Nuk kam ma informacion, me posë informacion, sigurës që dhe ta moja të rrët të kamë informacion. Sa të rëzantë? është bëjtë në isë, po... Falimderit shumë. Edhe për fund, zotëri Sufi, cilat janë procedurat që pritët të ndishën pra tashetutje me gjithë rastin? Tashta presni prokurisë të që bëndosë, në ngritin në kratë, dhe shumë me tashetutje si dhe procedurat.
Në rregull, zotëri Jusufi, ju faleminderit shumë për bashkëpunimin, shpresojmë të kemi në të ardhmen edhe këtu në studio. Faleminderit shumë. Atëherë pra ishim me palë mbrojtëse të zotëri Ramadanit, i cili akuzohet edhe për kryerjen e veprës penale për atë proces. A mundem vesh diçka me lidh që ta bisedojmë? Apo sheni qysh edhe me rastin e Fatonit, Ajrizit qysh ke? Krejt puna, do më thonë, ka dalë, jemi të e një farë mënyre pështjelë sistemin e vlerave. Nuk muim, do më thonë, me marë një vrasës me bo heru. Qka do që të këtë qenë motivi? Nuk arsëtohet, asë njerë. Nuk arsëtohet, edhe qka do që, vishë du të me pas kujdes, dhe për na jemi nga njerë të rëshit në për këtë. Por, duhet, si që të gjithë bashkë, duhet me konzirë. Apo flasim për fenomenin, për dhunën që nuk po, si me thonë, nuk po drejtohet mirë nga sistemi gjyqësis, hajde po flasim për... Po, për na marim shkasë nga ndonjë nxarje e një momenti. Po flasim për presidentën, a ka reagu si duhet e qysh e tek, ta përfundojmë dhe me thonë një qështje që mos të kësejmë nga njëna tjetra. Në rastin e presidentës, unë kisha preferu, për shemë, që ajo të ketë reagu vetëm në këtë mënyrë. Unë jam e shqetësuar për këtë që ka ndodhë, t'ja lëmë drejtësis, t'a bëjë punën. Mide, unë po them kisha për të shtema që përse ka thënë, ne e keni trajtuju në emisione tjera, unë e sa gjemë ftu prej kronit me folë për fenomen. Për dhunën, dhe si do mos për dhunën ndaj fëmive, për sulmet, edhe për gratë, edhe për mos në dëshkimin e dhunuzve. Po, zonja Besa, do dalim aty, por unë do të kthesh atë e zotëri Lezi për një detaj shumë interesant. Zotëri Lezi, po bëhet fjallë për një akt dhunimi, apo akt pedofilie i cili ka ndodhur para dy dekadash e gjysë në bazë të asaj që është diskutuar dhe informacioneve që kemi. Si e sheni këtë? Mendoni se mund këtë indicje për gjëra tjera cilat kanë qenë të përfshira në këtë mes? Me që dhe panelistët deri të një folën që duhet më spekulojnë, në rastin konkret bisedot rrath asaj nëse presidentja ka qenë një dini për një vje për e cilë nuk është parashkru, pavarësit se është më shumë se dy dekada, dhe nuk arsëtohet në asë një mënyrë vetëgjithësia, por në fakt jemi shumë të shqetësuar nëse qytetarët e Bliku të Kosovës do të humbin besën dhe shpresën në drejtësinë e Kosovës dhe të njëtët bëjnë vetëgjithësi. Mos të harrojmë, armën e ka drejtu një policisë Kosovës i cili minimalisht ka informacionet bazike se si duhet trajtohen aspekt në gjithësisë. Para këti fakti ne duhet të dërzohemi se të marrë vendimin një pjestari policisë Kosovës i cili është në karierë për të bërë vetëgjithësi është për shoqërinë tonë të analizohet dhe në asnjë mënyrë të merret parasysh koha se kur është kryer vepra. Mos harrojmë edhe një fakt tjetër se viktima dhe i dyshuari janë lidhje familjare. Dhe pa ashtu, si pas pretendimeve të familjarve, është kërku në vazhdimësi drejtësi dhe pikesh fuqia e familjes Sadriu, ka qenë ajo e cila ka ndiku në zbardhën e këtij rasti apo në vendosjen e drejtësisë në vend dhe policia. Nëse vërtetohet një gjë e tillë, Elezi, nëse vërtetohet që ka pasur ndërhyrje nga familja Sadriu në këtë rast, ne akoma se kemi qartë ku është bërë kallëzimi, dhe këtu kjo është një detaj që mungon këtë mes. Por nëse vërtetohet që presidentja ka qenë e njoftuar për gjithatë që ka ndodhur, do duhej të kërkoj ndërhyrje asaj? Ajo minimalisht në ty duhet bethe medjat që kanë publiku provat, të cilat janë prova ku presidentja ka qenë e përfshirë në diskutimet dhe bashkëshorët i saj, me që kanë në kuptojmë që kemi të rëmë e fshehe në veprës penale, normal që në nërkushte normale, në shtetë normal dhe me njërë normal, presidentja do t'i të dërheqe, sepse njëta minimalisht ka qenë e informuar për këtë rast, sepse në komunikimet që i ka publiku media kosovare, shqipqar që e ka qenë në qatë dhe ma dje shqit që i ka shfletu, apo i ka ledzu, aty janë të ledzuara ankesat të cili i ka bërë i dyshkuar e të familje ati. Në rastin konkretum, personalisht, në aspekt në sigurisë juridike, konsideroj se kemi të bëjmë minimalisht me fshehe në veprës penale, pa tentu të them që kemi të bëjmë mendikimin drejtësi për mos trajtimin e këti rasti. Rastin fjallë, apo vepra në fjallë, është e pa parashkrushme, është një vepër që nuk e ka humbur, nuk është parashkru dhe është valide në fakt që nuk mund të firë me të parashkrimi saj. Prap nuk gjejmë zgjidhje në institucionet e drejtësisë dhe na e kemi këto si kulturë, do me thonë, edhe kur
dihet qartë procedura institucionale, na kem qef mi ka përcy pak procedurat, hajtë se e kom këto në prokurori, hajtë se e kom këto gjyqi, hajtë se e kom këto në familje presidentit, të me mujtë me ndiku. Edhe egziston drejtësia selektive. Edhe egziston. Sidomos njerëzit e fuqishëm qoftë politikës, qoftë biznesmen të ndryshëm e kam fuqinë matë mëllë se njerëzit e rëndom, dhe me thonë. Edhe pse ka pas përpjekje tash përshamë me sistem numerik që landve me u dhonë për parësi edhe mos me mujtë mi anashkalu, prapë njerëzit po gjenë mënyra e një lëndë që ka ndodhë tash me u trajtu e një lëndë para 20 vjetëve tash mund të flasim për fenomenin. Tash po flasim. Pasi që diskutuam për drejtësinë selektive, pasi që diskutuam për të gjithë ato informacione që i kemi, tash mund të diskutojmë për këtë fenomen. Si e mendon ju si grua se trajtohet ky fenomen dhe sa janë të mbrojtur nga gratë tona në përgjithësi e fëmijët në veçantë me që kemi të bëjmë me fëmijët në këtë rast? Dhuna te ne, domethënë që tha dhe kolegu dyqysh është normalizu. Për shamu, dhuna ndaj gruz është normalizu me ku për mes shoqërisë, për mes patriarkale, për mes ides që gruja është prone burit. Edhe, gjë që kam ajo është e jemi, familjet e grave në këtë rast. Edhe ajo është e jemi, unë e bëj qka du. Kresorin, faje kanë të trashëgimia për nësorë. I kresht, normal se trashëgimia është fëqizimi femrës. I kresht. Edhe juve që ajo, po është puna pre filimit, kur ti trajton barabart. Absolut. Sepse shqyqeni edhe puna trashëgimi së prunës, pak edhe aty kam një loj tjetër bindje, se po diskutot që kura jo është e vetëmja fuqizim, po po harrojmë me thonë që ajo vjen pytje në si trashëgim, kur personat që e kanë prunën nuk egzistojnë mo. Nuk mund është mja marë dikujt një prunë sa është aj gjallë në rastin kur është për trashëgimi. Besa Malino që ndërprejve të mpak në lindë drejt për drejt kemi edhe Kena Ngashi që është drejtor i Avonet, a i tash më ka bërë edhe një reagim publik lidhur me atës që e ka quajtur në fakt huliganizmi që fatkecisht është bërë sinonimi zyrtarve policor. Për shëndetje Kena Ngashi, nëse vjen në Kosova Today. Për shëndetje, falëndesh. E thamë në hyrje të këti diskutimi, kjo storje, kjo tragedi ka disa anë. Kemi diskutuar kështu bashkë për përfshirjen e mundshme të presidentit Vjosa Osmani, kemi folur paka shumë për fenomenin, por te ke një qasje tjetër lidhur me kret këtë këtu. Në fakt ke folur për përfshirjen e zyrtarit policor në këtë incident, madje nga atë sa dim ne ti edhe ke njohur edhe vetë personalisht festimin, festim Ramadanin, policin në fjallë. Po, alëgjës... Vërtetë është një represëtime të tona që ne kemi ngritur shpesha shëtime rrëftin e zyrtarit policë për stilet e ti, për qëtarët natërështë edhe për veprimet e ti, jashtë autorizimin në të cilën a i ka bërë. Është, unë personalishtë kam ngritur një rast rrëdhë veprimet e ti si zyrtar policor, por ne kemi postë shëtime që dhe informacionit e shpesha edhe shëtime nga qytetarët për veprimet e ti. Ne kemi konsideruar që është një djallë, një përstan, një zyrtar që nuk në akime maturizimet e tina që shpesher ka bërë, por që kanë bitë gjitha si... Që ka bërë këna në ajsaksisht? A mund në shpjegosh pak në rrugë, më në shetë, që të kemi më të qarë? A njëfët si zyrtar policor që ka vepruar njështë maturizimet duke u skjeli mirë njërzore me shumë qëtar, duke kaluar autorizimet e tila. A i ka shqiptuar edhe shpesherët gjoban në gajnotën me të cilën ka pos me individet, edhe shpesherët... A kanë qenë këto angesa tuaja a i di inspektorat i policor? Naturisht është një holkë sinjëror me të cilën trajtojnë. Nëse janë për vepra penale, trajtojnë nga inspektoriatit, por ne kemi dërguar ankes edhe inspektoriatit për edhe naturisht të nivellit të stacionit për veprimit të tërra. Vesë që të jemi qartë, kështë e vetëm probleme me shqiptimin e gjobave, apo kështë e probleme edhe të dhunës qoftë psikike, psikologike, cilat ka mundur të ushtroj të personat të ndryshëm? E pora, ne nuk kemi atët të cilët vlerësoj me gjendin psikike, po asë kosh nga jashtë mërë me vlerësu, pa e spoku pa e bërë testit të brashme. Por shumë e rëndësishme është veprimet e tila, shpeshe kemi parë që nuk janë të nivellit të medijës. Si duket më keni ke shkuptuar, thash nëse dhuna o shtruar në këtë rast nga festim Ramadani, zyrtari policori Kosovës, të si që cekët ju gjithmonë, ishte vetëm gjobitja, apo kështë edhe rastet e dhunës fizike, apo forma tjera dhunës, sepse dhuna shtruat në disa forma. Më falë, ne kemi vlerësuar që kjo zyrtar, që përshpër ka bo veprime në raport me dhunë me të sëmën e ka kryuar edhe shpërshpër në dëtyrën e zyrtarë që ka kryuar.
por policia e Kosovës nuk e ka trajtuar seriozisht çështën e veprimeve të tilla. A bën lutem Kenan që të jemi më të qartë, sepse po flasim për një rast që ka përfunduar me tragjedi dhe nuk është e lehtë as pak për asnjërin mbi nesh të flasim këtu për raste të tilla, por që i analizojmë aq sa mundemi. A na e thua në pika të shkurta cila ka qenë përvoja jote personale me festim Ramadanin? Çka ku e peti që ai shkeli mbase cilët e ti si polic, apo regulat prej policit? Me falj, lutëm kështë e ka trajtu, e para, që në shumë rëndësishme, veprimet e tila nuk i takoj një personi zyrtar të veproj. Për derisoj ka bo, e më falj, të lutë, për derisoj ka bo veprime policore, veprimet e tila si zyrtarit policisë Kosovës, në një periudha të ndryshme, u dosh policia Kosovës poku gjatë këtë kërë. Zotri, ju nuk po e specifikoni çfarë veprime, sepse veprime policore janë veprime edhe normale, të rregullat, të cilat i hyjnë në punë policit në bazë auditore. Pra ai mund të ketë bërë veprime policore me qëllim të mirë, e kupton? Po, apo më dëgjon, t'lutem, sepse ne monitorojmë dhe ulimtojmë nivelin lokal. A për aktet të dhunës? Më fal, për derisa një zyrtar policor e merr revolën, edhe e ka dhënë një betim dhe shkon në një aheng të tillë dhe vret një të moshuar, kjo tregon në nivelin e këtij policit, sepse veprimi i tillë post të ka dramatizuar një numër të madh të aty në qytetarëve brenda të tillë, ajo është dashur që ta mbrojë dhe të ruajë atë rend publik, pavarësisht asaj detyre së detyrë, e lejmë që ka përdorur një armë publike, një armë zyrtare, dhe me vedije të plot, a i shkëmbë një akt të tilë. Asë kush në ata hang, si pas informacionit që ke, nuk e ka sërmuar atë, për të veprua një gjotë tilë. A i pretendane, që ka shme e keqja, që ka në një gjarit të ti familjore, para shumë viteve, dhe e shizon rastin e një aktore. Në fatë këtë stesht, mund të qytë, pavarësisht që qëfar veprimi, po nuk mund të themi një aktore tipike, po pas një veprimi të ti të pa kujdeshëm. Mund të gjykojmë ne, Kenan, për dirësa nuk ndjejmë atë që kanë ndjerë personin në fjallë, nuk mund të abëjmë këtë, në këtë moment nuk mund të abëjmë, plus këtu bëhet fjallë edhe për një zinxhir, më të madhë kuptimin që komandanti në fjallë duket se që është karkuar në të njëtën kohë, inspektorati ka suspenduar për momentin atë nga detyra, që ka qenë ka ndodhë një gabim në oraret e tyre dhe i ka ngel arma e gjatë policit në fjallë. Këtu është një neglijencë më e madhe se vetë sirja e policit. Apo më dëgjoni këtu tëmë? Nuk flasmi ne për një gjendje me të cënë nuk i kanë policia e Kosovës. Është dashur të konfirmoj që kolegët e ti të punës a kanë qenë në djeni për rastin me të cënë ka qenë festimi, ka pos një uria përste ka këtë të ndjenjë emocionale. Nëse festimi kanë qenë një orë për veprimet e ti të viteve pas viteve dhe kolegët e ti, a mund të kanë informacione? Qka nëse kolegët e ti kanë pasur informacione për një rast të tillë? A është më festimi... rastë, a kanë pasur kolegët këtë informata, apo të azëm presidentja dhe bashkërti saj që... Apo shë e unë atë shia, na? Po, falj, një pytje. A dashtë me full për fenomenin, tash po merimi me policit. Po e mbyllim shpejt me kënaqë. Po, kjo është atë rëgaj zotnija, është diska e re, do me thonë. Kjo është diska e re. Do thonë, qysh po punësohen polis? Edhe kjo është. Polis, 90% punësohen me listat partive. Nëse më lijo të është e diska. Kërë bë verifikimi i integritetit të policit, polici, kërë ka bë verifikimi i integritetit të tyre, a ka qenë informuar institucionet e drejtësisë, a ka deklaruar së të poku festimi gjatë verifikimit që kondë një problem familjar me ndë një raport të tjere. Dhe kjo është gabimi, dhe pytja është standardi i rekrutimit të policëve të rinë. E dim që është shkurtuar koha për rekrutimin e tyre. Normal që për një vend punë nuk të regon së... E dyta, shumë rëndësishme, gjatë aplikimit kur ka qenë, si pjestori policisë të Kosovës, sa e ka paraqitur në aplikacioni, nëse aplikacioni i tilë, ka të reguar për kushtimin e verifikimit e ti. Sa është bë verifikimi njërë të drejtë dhe profesionale për të pjesor policisë. Po, zotri Kenan, a ka pasur ndërhyrje rrugës për ta mshetë një gjendje emocionale? Nuk jam ka ndëgjaj këtë.
Duhet një emision tjetër për të gjitha këto. U kenan i nejemi drejt fundit këti diskutimi, por më lejo të falendroj shumë që ishe sot në Kosova Today. Pa tjetër shtrohet si nevoj për diskutuar edhe për policët, sepse ka disa raste që janë përsëritur. Falendirë kenan që ishe këto. Për fenomenin isha këty pak të kjetoni për të folur për pedofilin. Besap me të drejta që pak hapsir televizive i kushtohet nevojës e njerëzë për ditur qoftë për problemin, për atët që nuk flasim dhe nuk përgatisim as vetën, as fëmijët tanë, që si të mbrohen. Pikërisht se ka, shikat, fatkesisht tek ne ka shumë familje që janë jo funksionale, ku nuk ka komunikime as veti për brenda familjes, shohin dhunë dhe gjërat e tjera. Ne si prind, duhet me punu shumë me fëmijët tanë në mënyrë që suksesin të akorrin të fëmijët e tyre, të shohim rezultatet e para, për arsye se këto gjana në mrenda javës nuk mujna me regullu, pa shku një gjeneratë. Është shumë rëndësishme që me pasë fëmijëri në hershme komunikim mes prindërve dhe fëmijëve. Mos t'i marrim fëmijët na hajtë dil, lëz pak, nuk është problem, hajtë se zbohat kur gjë, nuk i marrim fëmijët seriozisht. Kjo është problemi. Ndoshta fëmija dëshiron me qanë i halë me ty, nuk mundet. Është shumë e lete për meni zonja që ti mundesh me po një fëmi në rrugë, mi a ka për faqin me ledhatu që është endalume. Mirë po ati fëmi si bën për shtypje prind e vetë, qka bisedojnë dhe qka flasin me ta. Jo, one, qka i bëjnë rrugë ati. Po si të flasin me ta, në? Ne duhet me shumë shlirë. Shikani, betëm duhet me pas se shpesh tojmë fëmi duhet me trajtu si shok. Jo, fëmi nuk duhet me trajtu si shok, po fëmi në duhet me trajtu si fëmi. Nuk bën milan edhe asi kompetenca me bohajgare me të gjithë shka, me diskutu me të gjithë shka. Jo si shok, po komunikim të mirë felt, me marë fëmin serios. Fëmija ka një ankes, ullë fëmin, bisedo me ta, mus, ne ja bëjmë fëmive bajat, hajtë se sosh kurgjë, hajtë se të fëmijeti, hajtë se është problemi, po, hajtë se kurgjë s'ka ndonë. Nuk është ty një person, një panjohër, që të ledhatën rrugës nuk është në regullë. Nuk është problem, që qështë të na dhuna është, po thomë, te jetë e normalizuar. Po. Është puna veçmive të vugin. Na, për shumë gjinia femrore grotë, vajzat, gjatë ditë, nga qmime seksual, po, thëtë se pelip, thëtë se si është vesh. E deri kur të kthehesh në punë, ti kime e vrejtë. Po, ti s'ki drejtë. Ashtë i kritë është puna, dhe me thonë, që ka bojmë me ato sile? Edhe, për shumë, gjithon nga spim, që ta bërë në rrugë, ti s'munësh me paracitë, kuptimin. Por, na du të me folë për nga cimimet seksuale në vendin e punës. Por, radhjo është kjo fenomeni zonja Luxemburgut. Ambasadorja Luxemburgut, a kush ka qenë dikush që është nga cimua dhe ka ftu me njëherë policinë. Dhe nga cimua si thëtë, se nuk e këm ditë thëtë që ka qenë e huja. Do ndoj shanë në paramendot. Zonja Luxa, si me ndoni, zakonisht në këto raste du të me kalu dekada për me dalën pa. Një gjenerat. Një gjenerat për me dalën pa një akti pedofilis. Ku po gabojmë në qëtë moment? Për që shani, nasë fjasë. A nuk i kjena ato urat e komunikimit? Nuk është puna, edhe është edukimi. Ti, kur bërshangull me full për edukim seksual në shkollë deri vonë, a qenë e papranushme për prindë. Prindë s'ka ndoshtë. Prindë s'ka ndi ju, dhe më thonë, qysh me full për këto punë? Ne du të me full, se me fëmijë, du të me pasë emisione. Shqisha, bërshangull, në për vendet tjera, ka format mësimit të aman me video, prezentime, dhe më thonë, qysh... Atraktive me po, alështë... Qysh kryet, aktis seksuale dhe kretë, që në mujtë me imësu për punë. Mi po ashtu, në paralel kësaj, dhe më thonë, shumë du të me upunu se qka është, dhe më thonë, diqka që e te kalën pëlqimin, që e te kalën, qka është diqka që është dhunë. Na du të me folë për format e ndryshme dhunës. Me dalu flirtin dhe nga cmimin. Që ti mund dhunë kje edhe në për media. Për shumë, jemi na në një panel, dikush të folë, me tonë të ngritur, me sjede, hajtë për të më së falë, edhe ajo është dhunë. Ama na nuk flasim për këtë punë. Në ti njëherë më duke të ka ndodhë që e ke ndërprej komunikimin, a e ke... Po, në fakt, ka shumë shpesh, por që me të vërtit, kjo në bënd që të bim me këmë në tokë dhe të analizojmë vendin ku i qojmë fëmijët, ku rrim, sa të skur t'i kemi fëmijët. E dhunan për shumë, drejtori shkollës, është i tilë bërtat, nuk është dhuna veç, ajo format e fundit dhunës, dhe me thonë, sulmi seksual, edhe vrasja, jënë matë randat, ti ki dhunë të formës, dhe me thonë, verbale, psikologike, ki dhunë financiare, dhunë financiare në vendet e punës, ki të mjaftushme, jam banë rogën pengë,
nuk ja jep që ai domethënë detyrohet të zbulon vendin e punës. E kush zën grat shtat zona në vendin e punës, për shkak para se me dalë në pushim lindjes. E bëhet shumë dhunohen psikologjikisht. Edhe nuk thehen për mos me mujt mos më kthy ose për me detyru me lon që andaj mos me pagu. Ose rast kur thotë shefi mos mbet në shtat zonë sepse ja u. Pikërisht domethënë sot sektorin privat preferohet që femra me qenë single, eventualisht në ndonjë lidhje, po jo, po sa martuar, ku pritet me bëfë. Sotri brajshore, shpresoj që do ta kemi hapsirën edhe mundësi ta bëjmë. Prandaj po them si porosi, duhet të ulë shumë familjet tona, mas pari me fëmijët. Shiqani, na kemi një far revolucion, një far rilindje, po e shohim edhe në veshje. Tash nuk jemi për shembull edhe për me shku në një lloj konservatizmi. Mirë, po duhet me pas rregulla në çdo institucion, në çdo vend, se çka është e lejushme si kod. Duhet me full, Zoja Bes. Edhe duhet me full, që çka me shme reagu. Një milion klikime të faqe pornografike i kinë ditët në Kosovë. Normal. Një milion? Një milion. Po mëra e ka qenë, po ka qenë aja. Po a dijen moshat jeton? Cilat moshat e të kuentojnë? Po moshës do me thonë, dikun ka qenë... Ato që janë këtu me kode me sen? Po, pikrish. Ti kinë TikTok pa kode pa kur gjë? Moshës adoleshant ma shumë, mirë po ato hlumtime që kanë dohtë, kanë dalë që edhe moshkujt edhe femërat. Mësë që thëmë burat edhe grotë, se tani përna kritikojmë se përthëmë moshkët dhe femërat. Pra edhe njërës potencialisht të martuar, a? Po njërës, po edhe rininja shumë, dhe me thëmë. Se tash, ne nuk po kemi qasje, nuk po kemi filtra në laptop, nuk jenë shpe, fëmija këthet nga shkolla. Një pytje për fundë, se me dhe parental control, modës, sa din me bërë që atë parental... Ato me informu një shajnë e ndrydhjes emocionale, seksuale, duke kjo shenjë mos komunikimit. Kjo është gabimi që kanë bërë, që e bëjnë të këtë, a? Kjo është kur gjërat e ndaluara, që i ndalojmë strekt, atëherë në shpërfaqet kjo. Nuk ka komunikim familje, nuk diskutohën në shkollë, edhe normalisht që ka me ardhjo. Qartë. Për këto, më me ndëvisht një sugjerimi kësha dhonë, si ma me shumë përvojnë këto punë. Me të vërtit, shumë që për ingrisim këto tema. Por aman mundohoni, do me thonë që kur të folim për një temë, të rrim të qajo. Shqeqa humbëm, ka që shumë kohë, të u marë edhe me policinë, edhe me presidentën, e nuk arritëm me folë për shumë në shta raste e forma, qysh kishim i ndihmu prindve edhe fëmive, për me komuniku ma mirë me imbrojt këto raste. Në kuadrë të aktualitetet, ne i kishëm edhe disa këshila për prend ideja, është që t'i japim gjitha në gjyrat e misionit. Vesh komunikim sa ma shumë brenda familjes, gjithë shka do të shkojnë në rejkull. Komunikim sa ma shumë brenda familjes, edhe tema shumë interesante, që do të diskutojmë në të ardhëm të cilat. Unë jam i gatë shumë orë me folë për këtë tema. Kjo është e të rasaj për këtë si bloku. Zënja Ljuzha, falënderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today. Zëtri Brajshori, gjithashtu shumë falënderit që ishe pjesë e Kosova Today. Në lidhje direkte kishim edhe zëtri Bedrelezin, ndërsa kjo është e fundi këti blokot, në vazhdem do të flasim diçka krejt tjetër. Konspiracion.